Do të flasim për shërbime të reja shëndetësore në komunën e Lipjanit. Me fjalë, ata të cilët kanë pasur nevojë më së shumti për prezencën e një mjeku, për një kontroll të thjeshtë apo për të marrur, si thuhet, një ndihmë sa më shpejt që është e mundur për të pasur një gjendje shëndetësore më të mirë, e që e kanë pasur të pamundur të shkojnë në qendra shëndetësore. Në qytetin e Lipjanit, në komunën e Lipjanit, ky problem tashmë është zgjedhur, fal faktit dhe investimit vetanak që kjo komunë ka bërë. Të gjitha ata të cilët kanë nevojë për kujdes mjekësor, por që e kanë të pamundur të shkojnë në këto qendra të mjekësisë që janë në këtë qytet, tash e tutje do të jenë ambulanta të cilat do të shkojnë tek pacientët. Është një ndryshim pozitiv i cili them që do duhet të fillonte të ndodhte edhe në për komuna tjera të Kosovës, por që Lipjani është ndër të parët dhe ne sot kemi kënaqësinë që për të folur për këtë ndryshim, por edhe për punë të tjera që po bëhen në fushën e shëndetësisë në Lipjan, të kemi në studio Vlora Nimani Hajnjuni, e cila është drejtoresh e shëndetësisë në Lipjan. Vlora, faleminderit shumë që je sot me ne. Faleminderit për ftesën dhe për mundësinë që shëndetësia e Lipjanit jetë në njërin prej emisioneve të juaja. Ne gëzohemi shumë kur ka gjëra të reja, kështu që në momentin e parë që kemi mundësi, mundohemi që t'i tregojmë të tjerëve që ndoshta dikush tjetër të ketë një formë ose një mësim se si do duhet të bësh ndryshime. E thashë që keni sjell një shërbim shumë të rëndësishëm për ata të cilët kanë nevojë për kujdes shëndetësor, por që për shkak të kushteve shëndetësore, një mori arsyeve të tjera, e kanë të pamundur të bëjnë një vizitë tek doktori, tek profesionistët. Do të flasim pak për mënyrën e realizimit të këtij objektivi të rëndësishëm, po besoj për juve dhe komunën tuaj. Natyrisht, ky ka qenë objektivi i juni që nga fillimi i këtij mandati, që nga momentin kur unë kam marr pozitën e drejtoreshës së shëndetësisë dhe mirëqenies sociale në Lipjan, është edhe premtimi i kryetarit të komunës që ekipi patronazhit do të funksionalizohet në Lipjan dhe fatmirësisht tani më e kemi këtë ekip dhe kujdesin paliativ në shërbim të aty në njerëzve të cilët kanë nevojë për shërbime shëndetësore në shtëpi. Njerëz të cilët e kanë të pamundur për shkak të shëndetit fizik të tyre të dalin dhe të vinë deri në një institucion të kujdesit parësor shëndetësor në Lipjan. Natyrisht ka qenë sfiduese për arsye sepse përveç ekipit të mjekëve që është dashur me e kompletu, ne kemi pas sfid edhe në sigurimin e një autoambulance për vitin 2018, sepse kemi pas një numër matë vogël të autoambulanca. Komuna me bugjet vetanak ka investu dhe kemi tani dy autoambulanca të reja në shërbim të shërbimit të urgjensës dhe të qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Dhe njëna prej këtyre autoambulancave të cilën ne kemi në dispozicion, është në dispozicion të këtij ekipi të patronazhit, i cili do të ofrojë shërbime shëndetësore nga fusha e mjekësisë familjare për pacientët, për njerëzit të cilët kanë nevojë për këtë kujdes. Nëse zgaboj nga ky investim, nga këto fakti që janë bler këto ambulanta, do të përfitojnë edhe ata të cilët kanë probleme homodializën, në kuptimin që do të ofrohet ndihmë edhe atyre. Po, komunat, jo vetëm Lipjani, po në përgjithësi gjitha komunat e kanë një obligim për bartjen e pacientëve që janë në hemodializ deri në qendrën deri në ÇKK, aty ku bëhet hemodializa aty në pacientëve. Drejtani Lipjani ka pas një vetur me cilën i ka bart këta pacientëve që nuk i kanë plotësuar ndoshta kushtet për bartjen e këtyre pacientëve. Tani kemi një autokombi, po i them ashtu, të ri në dispozicion të këtyre pacientëve që i bart gjithë pacientët e territorit të komunës Lipjanit në për gjitha fshatrat. Kjo është 3 herë në ditë, mëngjes, mesditë dhe në mbrëmje, deri në ÇKK, aty ku bëhet në spitalin përkas ku bëhet hemodializa dhe i kthen të njëjtit në shtëpi. Kjo ndodh për çdo ditë. E kuptoj. Të flasim pak për atë se si kanë mirëpritur këto ndryshime pozitive qytetarët. Sa keni arritur të bëni komente në këtë kohë, si kanë vlerësuar? Ekipi i patronazhit, ndoshta ideja për me funksionalizu këtë ekip, ka qenë pikrisht kërkesa e madhe e shqiptarëve që kanë pas njerëz, që kanë pas smundje të ndryshme, të rënda, dhe vështërsia këtyre familjeve që këta pacient me i barë deri në institucion të kujdesit parësor shëndetësor. Dhe kjo ka qenë ideja që ne me e funksionalizu këtë ekip që në fakt është përgjësi ligjore e kujdesit parësor shëndetësor gjësisht e komunave. Dhe impakti është jashtëzakonisht shumë pozitiv, ndoshta as ne vetë nuk e kemi pritur që mundet me qenë kaq pozitiv, ndoshta as ne vetë nuk e kemi pritur që
vërtet ka qenë në numër i caktuar i njerëzve që kanë nevojën për këtë shërbim. Impakti është pozitiv dhe unë besoj që gjithë qytetarët e komunës Lipjanit, nështë edhe për mes të emisione që ndëgjojnë, do e marrin vesh që ky shërbim tani është funksionalizu, do shkojnë në qendrën kryesore të miqësisë familjare, do e prezentojnë dokumentacionën nevojshme që duhet për njeriu, për familjarën e vet. Në fakt, doja edhe të dilja, çfarë do duhet, cilat janë kriteret që pacienti në fjalë duhet të plotësoj që të përfitojë tek kishën. Kujdesi paliativ zakonisht tipet tek njerëzit në gjuhën mjekësore është në fazën terminale ose tek njerëzit të cilët janë të palevezshëm ndoshta. Po. Për faktin sepse njerëzit të cilët e kanë një smundje të caktuar dhe që mund të ecin, mund të lëvizin, nuk preferohet t'ju shkohet në shtëpi për arsye sepse ndryshimi i ambientit natyrisht ndikon edhe në shëndetin e tyre, domethënë është kryesisht tek njerëzit, tek pacientit, pacientët të cilët janë me smundje të rënda, shumë të rënda shëndetësore dhe të cilët e kanë të pamundur fizikisht të ofrohen deri në qendrat e mjekësisë familjare ose deri edhe në QKK, me të cilën ne me autoambulancë i bartim shpeshherë për me marrë terapie në QKK, nëse natyrisht kërkohet prej specialistit fushët përkatëse që terapia të vjetë më të mirët në institucionin shëndetësor. E kuptaj. Përveç kësaj, zonja Vlora, jam e bindur që njësoj si kurse edhe komunat të tjera, edhe komuna Lipjanit ka sfida të shumta me cilat ballafaqohen kur është fjala tek shëndetësia. Absolutisht, shëndetësia është një fush jashtëzakonisht shumë e gjan dhe sfidat e komunës Lipjanit janë sfida dhe të komunave tjera, po besoj janë sfida të Kosovës, sepse shëndetësia edhe në Kosovë nështë është mbetë jo në prioritet nga shumë qeveri. Me gjithatë, Lipjani ka arrit, kryetari komunës ka arrit që me vendosë në prioritetin e vetë shëndetësin dhe pavarësisht sukseseve të cilat ne i kemi pasë, ne imi balafaqua dhe në fillim të këti mandatit me sfidat, po vazhdojmë u balafaqua me sfidat tjera, për shembull njëra prej sfidave që unë e kam paraqit në kuvendin e komunës ka qenë pikrisht ekipi patronazhit, sepse e kam pasë mungesën e një autoambulancën në mënyrë që me funksionalizu këtë shërbim. Tani fatmirësisht e kemi zgjedhë. Sfidë tjetër vazhdon të mbetet edhe grumbullimi i mbetjeve mjekësore, gjithsesi asgjësimi i tyre, për të cilën ne kemi filluar tani me një rrugë të zgjidhjes të këtij problemi. Ne kemi në procedurë të prokurimit dhe shumë shpejt po besoj që do e lidhim një kontratë e cila do të merret me këto mbetjet mjekësore. Por ndoshta sfida kyçe kryesore edhe për ne, por edhe për qytetarin është mos furnizimi adekuat dhe mjaftueshëm me barna nga lista esenciale që jo vetëm Lipjani, por gjitha komunat e Kosovës e ka obligim Ministria Shëndetësisë të apoj furnizimi dhe shpeshherë ndodhë që furnizimit mos jetë i plot, jo shpeshherë, po thyse çdo herë. Furnizimi është jo i plot dhe natyrisht që qytetari deri në parë ka komunën, sepse nuk e din shpeshherë që komuna është mas pak të fajtor për këtë problematikë. Me gjitha të ne si Lipjan kemi arrit që të sanojmë, them ashtu, sa do pak mungesën barnat esenciale duke lidhë, duke prej bugjetit komunës, duke furnizu me barnat shtesë të cilat nuk furnizohemi prej Ministrisë Shëndetësisë dhe për stomatologjin, shërbimin stomatologjisë që ne kemi mbranda, dhe shërbimin laboratorit tani ma nuk ka mungesa. Ndërso në barna tjera të listës esenciale, natyresht në barëm shumë se që ka marëm për ministrisë dhe pastaj ne mundohemi të ndërhymë në mënyrë që të plëcojmë nevojat të qytetarëve. Natyresht nuk është e lejtë për arsye sepse komunat në përgjësi kanë buxhet të vogël dhe është begi shumë problematike me i zavendësu në gjitha ato mungesa që në fakt janë nevojët qytetarë. Zonja Vlora, kemi pasur mundësi që ko pas kohë në emision për informacionet të ndryshme të hasim, të themi donator nga vendet të ndryshme të botës që kanë investuar në fushën e të shëndetësisë në një komunë caktuar. Ka pasur fatin komuna juaj të përfitoj? Lipjani ka pasur fatin tjetë partnerët, them, ose të marë tjetë përfituse e donacionit një organizate të quajtur kujdesit qasëshëm cilësor, që ndryshë është me një shkurtesë AQH që shumica e komunave, besa edhe Ministria e Njef. Ne përmes fondeve të kësaj organizate kemi arrit
të rregullojmë hapësirat e mbrëmshme të qendrës kryesore të miksisë familjare, kemi arritë të bëjmë një recepcion prej nga do të jetë rrjedha e orientimi pacientit do të jetë në një formë ke tjetër dhe pacienti do e kursej kohën, nuk do të pret korridorën, nuk do të sillet korridorëve për me gjetë shërbimin ku duhet i drejtohet, po që në hymje të shërbimit do e ketë orientimin nga infermierët të cilët janë aty prezent. Përveç kësaj, kjo organizatë në kanë dimu jashtëzakonisht shumë edhe në komunikim me pacientët, gjithsesh në ndërtimit të rrugave, të rrugës të urave të komunikimit mes pacientëve dhe shërbyzëve shëndetësorë, në mënyrë që të shihen se cilat janë të metat e të dy palve, edhe të shërbyzëve shëndetësorë, por edhe nevojat e pacientëve ose njerëzve të cilët i drejtohen kujdesit parësor shëndetësorë. Në këtë formë janë kuptu shumë mirë, është vendos një ure komunikimit dhe natyrisht kjo është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Komunikimi, mendoj që është qelësi kryesor i zgjidhjeve të shumë problemeve, sepse në mos komunikimi qënë në keqkuptime të ndryshme prej të dyja palëve në këtë rast. Kur jemi të komunikimi, keqkuptimet, ankesat dhe gjitha, po besoj që një vend të veçantë ju keni kushtuar edhe, si të themi, ankesave të qytetare, kur është fjala karshi shërbimeve që ofruan në fushën e shëndetësisë në Lipjan. Absolutisht po, në kam pas një qasje krej tjetër, nështë bashkë me kryetarën e komunës me i dëgju pak ma shumë qytetarët, ata që i qasën shërbimeve shëndetësore, po natyrisht të e rujtë dhe të e respektu edhe shërbysin profesionist në këtë rast edhe doktorin, po me gjithate gjatë balafacimeve të cilat ne i kemi pas, kemi arrit me kuptu që shpesh her ka keq kuptime, edhe nga ona e profesionistit shëndetësor, sepse nga punë që i kanë, nga problemet që i kanë të fërdishme, nga stresi i punës, shpesh herë ndodhë më smera në rafshin e pacientit dhe me kuptu pacientin drejt. Dhe në anën tjetër, qytetari pacienti përshka këtë nevojës që ka, shpesh herë ndodhë më smera kuptu që ta zamë funizimi me barna nga liste esenciale, nuk është kompetence komunës dhe nuk është që komuna mundët me ndërhy atë shumë, dhe atë që ma pak është profesionisti shëndetësor, fajtor, pse mungon një bari në një vend, në një shërbim shëndetësor në institucionet e kujdesit parësor shëndetësor. Të kuptaj. E di që ka shumë për të folur për fushën e shëndetësisë, jo vetëm në komunën tuaj, por në gjithë Kosovën, dhe përveç asaj që përmendët, mungesa banave esenciale, cilat janë pikat të tjera të rëndësishme si pas jush, në cilat do duhet të investante së pari komuna e më pas edhe vetë qeveria, vetë shteti Kosovët. Tani ne kemi vrejt që ka munges të pajisjeve, aparaturës shëndetësore me të cilin doktore e përcakton diagnozën e pacientit. Dhe duke vrejt këtë munges, ne kemi inicu procedurën e prokurimit dhe kemi lidhë kontratë për funizim me aparaturë shëndetësore të institucionëve të kujdesit parësor shëndetësore, nëse nuk gaboj, dikon është të vlera kontratës 83.000 euro, saksisht nuk e di, është kontratë 2 vjeqare, me cilën synojmë të pajisjen shumisa institucionëve të kujdesit parësor shëndetësore me pajisjet e nevojshme, me aparaturën e nevojshme shëndetësore në mënyrë që stafit shëndetësore t'i kryon kushtet që ata ta kryin punën e vetë ashtu si që duhet. Njëna prej institucionove që ne planifikojmë ta kompletojmë pas renovimit komplet që vandohë është materniteti. Në fakt në këtë lajmë dhe doja ta përmbyllim këtë bisedë, që që po... është materniteti në komunën e Lipjanit, e cila si vjetë është renovu komplet, ka qenë një objekt i jashtëzakonisht shumë, me nevoja shumë të mëdhaja që të renovohet. Dhe përveç renovimit fizik që i ka ndodhë kësaj hapërsire, ne kemi planifiku që të pajisim edhe me ultraza dhe me pajisje tjera, aparatur tjetër të nevojshme e cila hynë funksion për stafin shëndetësor në këtë institucion. Kur do të mund të ndodhë kjo? Kjo do të ndodhë mbrenda vitit. Okay. Mbrenda vitit do të pajiset një piesë, me një piesë që në këtë rast është ultrazëri, ndërsa CTG-ja është një aparatur tjetër me cilën dëgjohen të rrohrat e zemrës e bebës. E që është qënësore për një maternitet. E që është jashtëzakonisht shumë qënësore, jo vetëm për frytin dhe për nonën, po është jashtëzakonisht shumë qënësore për stafin shëndetësor. Ajo do të vijë në vitin e ardhshëm. Është kontratë 2 vjeçare me cilën ne synojmë të përmbyllim jo vetëm maternitetin, këtë rastun e përmenda maternitetin, por edhe shërbimin emergjensës, edhe shërbimin e stomatologjisë, edhe qendrat e miksisë familjare, edhe qendrën kryesore të miksisë familjare. Të
Kuptoj. Zonja Vlora, faleminderit shumë për kohën që ke ndarë sot për ne. Po dëshirojmë shumë suksese dhe po shpresoj që në bombon prapë të kemi lajme të mira nga fusha e shëndetësisë, jo vetëm në Lipjan, por kudo në Kosovë. Dhe pse jo, t'ju kushtojmë hapësirë pakës më të madhe këtij aspekti dhe shumë të rëndësishëm të shoqërisë sot. Faleminderit shumë, faleminderit edhe një herë për ftesën. Të lutem, ishte kënaqësi.